Mirë se vini në kanalin ton, mos harroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzdiles për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Bën mrekulli, një gjethe lakre shëron këto sëmundje në kohë rekord. Nuk jeni të detyruar që me njëherë të merrni tableta kur ju dhëm koka apo kur ju shtangohet shpina. Për eliminimin e vështirësive të lehta, ekspertët e mjekësisë alternative rekomandojnë përdorimin e artikujve shërues. Kompresat nga lakra e freskët janë preparati vërtet natyral kundër dhimbjes së kokës. Vini disa fletë të lakre në furrë që të zbuten dhe të ngrohen dhe me to mbështillni kokën 3 herë në ditë derisa dhimbja të kalojë. Në rast të djegjeve mund të grini në rende pataten e pasdjerë dhe si kompres ta vendosni në vendin e dhimbjes. Pothuajse të gjithëve na ndodh shumë shpesh që vështirë të lirohemi edhe nga kolla e padërueshme. Ndonjëherë duket sikur as ilaçet nuk na ndihmojnë. Njëra ndër mënyrat më të njohura dhe vërtet më frytëdhënëse të luftës me kollën është fleta e lakrës me mjalt. Kjo vërtet është mjeti i artë kundër kollës. Për këtë shërim nuk ekziston kufizi moshe. Një sojë është efikase si për fëmijët e vegjël ashtu edhe për të rriturit. Për të filluar shërimin do t'ju nevojitet një lakër dhe mjalti. Si duhet që të veproni? Ngadalë ndani një fletë nga lakra. Fletën e lakrës duhet futur disa minuta në ujë të nxehtë. Ajo do të bëhet njëkohësisht e nxehtë dhe e butë. Pastaj, njërën anë lyeni me mjalt. Anën e lyer me mjalt të lakrës dhe vendoseni në kraharorin e të sëmurit. Sipër do të vendosni qese najloni dhe mbështillet me shall ose peshqir. Kjo procedurë bëhet përpara se të flejë gjumi sëmuri. Nëse kolla është e fortë, do t'ju nevojiten 2 fletë lakra. Njëra vendoset në gjoks, tjetra në shpinë. Kompresën hiqeni në mëngjes. Lëkurën fshiheni me leckë të njom apo fshiheni vendi ku ka qenë kompresa dhe gjithë ato që ajo ka nxjerrë. Nëse bronkiti është në fillim, rezultati do të jetë i dukshëm që pas procedurës së parë. Shërimi aplikohet nga 5 deri në 7 net dhe së shpejti nga kolla e madhe nuk do të mbetet as edhe një gjurmë. Përbërësit aktiv të mjaltit dhe të lakrës, por gjithashtu edhe ngrohtësia, i kontribojnë në zvogëlimin të kollës, por edhe zbutjes të procesit të përflakjes. Mjaltin në alternativ mund ta zëvendësoni me vaj të nxehtë, ricini. Gjithashtu, fletët e lakrës nuk i kanë përfundimet e tyre të përfunduara këtu. Nëse dëshironi që të keni një sistem të fuqishëm, mos harroni këtë truk të mahnitshëm me lakër. Lakra jo vetëm që ka shije të mirë, por ajo ka përfitime të shumta shëndetësore. Ajo është përdorur si një produkt shumë lloj dhimbjesh. A e dini se lakra mund të kurojë dhimbjen e kokës, ëndjen apo lehtësimin e dhimbjeve të tjera? Lakra është e pasur edhe me squfur dhe vitaminë C, dhe kjo e bën atë që të ketë efekt të magjishëm, prandaj le të hedhim një vështrim mbi të mirat dhe përfitimet e saj për shëndetin. Nëse ndonjë pjesë e trupit është e ëndur, atëherë vendosni një fletë lakre rreth zonës së ëndur dhe kështu ju do të shikoni rezultate të nesërmen. Lakra është shumë e dobishme në lehtësimin e dhimbjes. Nëse keni dhimbje koke, vendosni disa fletë rreth kokës dhe ju do të arrini një lehtësim në fare pak kohë. A e dini ju se lakra ndihmon për të kuruar dhimbjet në gji dhe nëse jeni duke ushqyer fëmijën me qumësht? Dhimbjet mund të shërohen duke mbatur një fletë lakre në kraharorin tuaj 1 orë më parë dhe kështu ju do të vëreni rezultatet pozitive. Sipas mjekëve, lakra është një nga perimet e cila ka vërtet efekte befasuese. Nëse ju nuk i doni perimet e gjelbra, pasi ta dëgjoni këtë video, ju do të ndryshoni mendim.
Se sa shumë e shëndetshme është kjo bimë, flet fakti që shumica e lakrës krahasohet me magnetin sepse tërheq sëmundjen nga organizmi. Nëse ju keni ndonjë prej këtyre produkteve, atëherë vendosni disa fletë lakre në vendin më problematik dhe kështu ju do të eliminoni edhe të lashet, ëndja në duar, këmbë dhe në gjunjë. Nëse keni probleme me gjymtyre të ëndra, vetëm i mbështillni me fletë lakre dhe shtrëngojeni ato më pas me fash. Rekomandohet që të flini me fletën e lakrës në trup. Gjëndra tiroide. Nëse dëshironi që të përmirësoni punën e gjëndrave tiroide, para se të flini gjumë, vendosni fletë lakre në qafë dhe mbështilloni me shall. Hiqeni në mëngjes. Dhimbja e kokës. Vendosni fletën e lakrës në pjesën ku ju dhëm koka dhe prisni që dhimbja e padurueshme e kokës të pushojë. Dhimbje gjatë gjithëdhënies së bebes. Veproni njësoj edhe kur keni dhimbje krahërori. Lëreni atë në vendin ku keni dhimbje sepse do t'ju azbus menjëherë. Inflamacioni i mushkrive. Nëse keni ethe të mëdha të cilat ju nuk arrini t'i eliminoni me barna, mbulojeni gjoksin me fletë lakrash dhe sapo fletët të thahen, vendosni të tjera. Pasojat dhe injeksioni. Pas marrjes së penicelinës në kokordokull shpesh mund të shfaqen dhimbje të forta dhe gunga. Fletët e lakrës do të zbusin menjëherë këto dhimbje. Gjithashtu ju mundet që të përdorni kompresa me lakër në mënyra të mahnitshme për shëndetin tuaj. Për dekada me radhë është menduar se gjethet e lakrës kanë veti kuruese dhe gjithnjë më shumë femrat janë duke vendosur fletë lakre në gjoks, duke besuar se kjo e fundit largon stresin dhe që të son dhimbjet në trupin tuaj. Sipas ekspertëve, recipetat, presioni që shkaktohet nga to mund të na bëjnë të ndjejmë dhimbje të lehta, por në qoftë se ju vendosni fletë lakre për të përmirësuar dhe gjithashtu për të pastruar të ftohtin në gjoks, e sigur që ju do të ndjeni shumë herë më mirë. Sigurohuni që nuk do të mbuloni të gjithë gjoksin dhe njëkohësisht do ta mbani lëkurën e tyre të thatë. Mbajini gjethet e lakrës për 20 minuta dhe ndërroni fletat sa herë që të ngrohen. Nga ana tjetër, nëna që ushqejnë me gjie përdorin lakrën për të reduktuar ëndjen, por kjo metodë mund që të reduktojë edhe në prodhimin e qumshtit, ndaj duhet të jeni gjithmonë sa më të kujdesshëm. Gjithashtu, ju fletën e lakrës mund ta vendosni edhe në gjurin tuaj, pasi do të lehtësoni dhimbjen dhe ëndjen që mund të keni. Atëherë, sipas ekspertëve, sipas Earthline, një ndër alternativat që ju mund ta përdorni lakrën është një metodë mjaft e mirë për të qetësuar dhimbjet e artritit dhe ato reumatizmale, dhe pikërisht ju duhet që ta mbështillni kyçin e duarve, gjunjëve apo këmbëve me gjethe lakre. Mbështilleni më pas në këto zona me qese plastike ose fasha elastike dhe lëreni të veprojë gjatë ditës. Rezultati do të vijë të re që pas javës së parë. Ndrydhja e kyçit të këmbës dhe dorës. Kujdo që i ka ndodhur të ndryth kyçi nuk mund ta përshkruaj dhimbjen që ndjen në ato momente, edhe pse shpeshherë ju thuhet të vini kubeta akulli në vendin e ndrydhur, në të vërtetë duhet ta mbështillni me gjethe lakre dhe ta lini të pushojë. Më pas të ndërroni gjethet dhe ta përsërisni veprimin gjatë gjithë ditës. Mirëpo duhet të dini, informacionet në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë dhe të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Informacionet në këtë video mund të mos ju përshtaten rrethanave tuaja shëndetësore, prandaj para përdorimit konsultoni me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe.
Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.